Pra në vazhdim është pjesa e tjetër e Mysafirit, është një pjesë e radhës tjetër të Mysafirit dhe sot kemi kënaqësinë të bisedojmë me zotëria Agrim Fazlia, kryetarin e Odës së Zejtarëve të Republikës së Maqedonisë së Veriut, i cili është një zë mjaft i rëndësishëm që përfaqëson mjeshtërinë tradicionale, por edhe vizionin për një të ardhme të qëndrueshme në këtë sektor. Do t'i themi mirëmëngjesi dhe mirë se erdhe në studion tonë. Mirëmëngjes, mirë se ju gjeta, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi gjithmonë kur flasim për gjëra të bukura dhe gjëra të mira, dhe kur flasim edhe për një iniciativë tjetër siç është zejtaria, ndoshta edhe një ide tjetër për gjithë ata nxënës që duan të vazhdojnë diku, për gjithë ata të rinj. Zotëri Fazli, së pari si e shihni gjendjen e përgjithshme të zejtarëve sot në vendin tonë? A mund të thuhet se kjo fushë është ende shtyllë ekonomike apo sfidohet nga koha dhe teknologjia? Unë do të them kështu, zejtaria për momentin përballet me dy realitete. Njëra është ruajtja e trashëgimisë, ku ka qenë shtyllë bazë e ekonomisë lokale me dekada me radhë, dhe tjetra sfidë është inovacioni dhe problemet për gjegjen e punëtorëve të kvalifikuar në vendin tonë, sidomos në këtë treg që është edhe i cenuar nga ekonomia gri, dhe paraprakisht zejtaria është e nevojshme për vendin tonë, sepse gjithçka rreth nesh përfshihet edhe bëhet nga zejtarët, por sidoqoftë unë jam optimist sepse alternativat e mundshme në vendin tonë janë shumë të mira. Zejtaria ka perspektivë, vetëpunësimi është i hapur dhe munden të jenë vetë të vendpësuar dhe të zhvillojnë aktivitetin e tyre ekonomik në tregun tonë. Ka perspektivë zejtaria, është e nevojshme për vendin tonë dhe shteti duhet të ketë pasqyrë të pastër për të rregulluar këtë çështje në mënyrë që të rinjtë të merren me profesionet e tyre ose me zanatët e tyre, sepse mungesa është shumë e madhe. Shumë e madhe, po. Ju drejtoni gjithashtu, siç e thash, një institucion që mbulon gjithë territorin e vendit tonë. Odën e zejtarëve në nivel republikan. Na tregoni si funksionon konkretisht kjo strukturë dhe cilët janë objektivat për këtë vit? Maqedonia e Veriut ka ligj për zejtari që nga viti 2004. Ligji për zejtari është harmonizuar në vitin 2015 me Bashkimin Evropian. Dhe jemi ndër vendet si Kroacia, Republika Slovenisë dhe gjithë vendet zhvillimore me ligj. Jemi shumë kompetent dhe kemi ingerenca publike nga Ministria e Ekonomisë. Oda e zejtarisë e Republikës Maqedonisë së Veriut në përbërjet e vetë ka 15 oda rajonale dhe ne mundohemi në të gjitha odat të bëjmë zhvillimin e zejtarisë, certifikimin e zejeve, dhënien e lejeve të punës për zejtarët vetanak, por edhe për ndërmarrjet që kryen veprimtari zejtareske, dhe sigurisht që në regjistrin ton janë diku mbi 25.000 anëtarë që zhvillojnë aktivitetet e tyre ekonomike, dhe besoj se në të ardhmen ky numër nuk është real, besoj se në të ardhmen ekonomia e vendit ton përbëhet diku nga 98.2% nga ekonomia e vogël dhe e mesme. Industria është shumë më pak dhe sidomos në këto kushte ne duhet të japim shumë rëndësi zhvillimeve profesionale për të qenë të aftë për me dalë këto të ri ose ata që dojnë të marrin zanat ose profesion zejtares në treg sa më të kvalifikuar edhe të kemë perspektivë në vendin tonë. Oda jonë, sidomos viteve të fundit, është shumë aktive edhe në dhënien e mendimeve për ministrit përkatëse ose për qeverinë që të kenë sa më shumë subvencione të rritë që të mund të punësohen edhe të vlerësohen nga shoqëria, por edhe nga shteti, sepse na po e shohim çdo ditë po na mungojnë të rritë edhe po zbrazen qytetet e fshatrat.
Dhe pikërisht ky është misioni jonë, që të stimulojmë, t'i vlerësojmë të rinjtë, sepse zanati është një vlerë e shtuar dhe një mundësi për të krijuar të rinjve që nuk duan të vend të mirë të punës, që edhe faktikisht na mungojnë vende të reja të punës në institucione, pse të mos jenë vetë pronarë dhe vetë të marrin fatin e vetë në duar dhe të ecin përpara me ekonominë e vetë. Po, patjetër. Ndërsa ndërkohë ka një diskutim gjithnjë më të fortë edhe në vetpunësimin, ashtu siç e thatë edhe ju, dhe kthimin tek zanatët. Apo konsiderojnë të rinj zanatin si rrugë të qëndrueshme për karrierën e tyre? Po, për fat të mirë, sepse arsimi dual për momentin është shumë më tepër nxënës ka në arsimin dual, për herë të parë dhe subvencionet, shteti që ka dhënë subvencionin në arsimin dual në shkollat profesionale, e ka dhënë edhe rezultatin e vetë. Por edhe në anën tjetër ishin masat për vetpunësim shumë të vakta, të vogla. Ne si OD arritëm që nga masa për subvencionim që ishte dikum 5.000 euro, tash të rritë munden me marë 10.000 euro në rast se hapin biznesin e tyre. Por nëse bëjnë partneritet bashkarisht 2 persona, munden të marrin dikun deri 20.000 euro, që nuk është shumë e vogël dhe mundet me dalë në treg shumë ma profesional edhe me pajisje shumë ma të sofistikuara dhe ma të përshtatshme për tregun tonë. Besoj se të rritë do të kenë edhe mundësi për aplikimin e këtyre masave dhe për marrjen, dikun janë para para për herë të parë mbi 20 milion euro. Dhe ne si OD jemi duke i informuar gjitha qytetet dhe gjitha të rritë që kanë nevojë dhe kanë vullnet të qëndrojnë në shtetin tonë, sepse ne po përballojmë edhe me anën tjetër për fat të keq, se shumë të ri edhe pse pe kryjnë shkollimin profesional, zanatin që e kanë përcaktuar vetë, ata po ikin jashtë me një qëllim të mirë për një të ardhme të mirë. Por ne do të mundojmë me maksimumin do të japim që të stimulojmë të rritë të rrinë në vendin tonë, sepse ka perspektiv, ka nevojë dhe duhen me qenë këtu. Patjetër, është një iniciativë shumë e mrekullueshme që ju po e zhvilloni dhe po e bëni për gjithë ata të rinj, sepse ai fluksi i të rinjve që po dalin jashtë është goxha i madh, Duhet me pas përgjegjësi secili njeri që ka një post obligim shoqëror, mi stimulu të rritë, sepse ardhmja e këtij vendi është të rritë dhe ne po mundohemi në kompetencat tona t'i tregojmë se nuk është mëkat ose nuk është keq të jesh një zejtar i mirë, një ndërmarrës i mirë, të punësosh edhe të krijosh vend pune këtu në vendin tonë, sepse është një mision që t'i ruajmë të rritë këtu, por edhe ata kanë obligim ndaj prindërve, ndaj shtetit, ndaj trashëgimisë kulturore, ndaj gjitha gjërave që kanë bërë të parët tonë, të rinë këtu, sepse ka perspektiv, tashmë edhe tregu i ka çmimet shumë të larta për shërbimet e tona që japim dhe besoj se në të ardhmen ne me misionin ton, se kemi marrë nga zemra si mision, që ti informojmë të rritë edhe të rritë të kenë seriozitet në këtë punë, sepse nuk është gjithçka në celular, nuk është gjithçka në rrjetet sociale, por duhet të përballen me realitetin, sepse i prit një jetë shumë e vështirë dhe në rast se ata hapin ndërmarrje të ndryshme, do të kemë perspektivë edhe do të zhvillojnë edhe vendin, edhe aty ku jetojnë edhe do të jenë lullëzimi i vendit tonë. Uroj që të bazohen në optimizmin tuaj dhe një ndër ngjarjet që ka tërhequr shumë vëmendje kohëve të fundit është edhe hapja e qendrës së trajnimit në komunën e Gazibabës. Çfarë do të ofrojë konkretisht kjo qendër dhe për kë është menduar kjo? Duke pa parasysh se mungojnë qendra të tilla misionare me shpirt që
të munden edhe gjitha ata që janë në moshë të caktuar, që nuk kanë do një profesion, të munden të aplikojnë, sepse ne kemi fituar projekt nga Bashkimi Evropian, konkretisht nga Ambasada e Slovenisë, ne e pam të arsyeshme që t'i mundsojmë këtyre grupeve, sidomos grave, të papunësuara dhe të marginalizuara, të munden të certifikohen ose të trajtohen të kjo qendrë, më pastaj të munden të zhvillohen ekonomikisht edhe të jenë të pavarura. Ka interesim shumë të madh dhe shumë jam krenar që patëm mundësi dhe bashkëpunim me komunën e Gazibabës, faleminderim tek kryetari i komunës së Gazibabës që e dha në pronësi atë qendër për trajnim odës zejtarëve të Republikës Maqedonisë Veriut dhe besoj se aty do të zhvillohen shumë aktivitete dhe besoj se në të ardhmen edhe do t'i njoftojmë edhe fëmijët se si munden mu trajnu dhe çfarë është profesioni i zanati, pse duhet me pas edhe një profesion shtesë në rast se vazhdojmë me shkollimin, sepse nuk i dihet jetës. Jeta është një sfidë në veti dhe sigurisht se një zanat ose një profesion do të jetë plus për karrierat e tyre në vijim. Gjithmonë dia është e mirë se ardhur. Fakt. Do flasim edhe për iniciativën e një fushate të bukur dhe domethënëse me moton Zejtaria, Tradit, Aftësi e Ardhme. Gjithashtu po promovoni vlerat e zanateve në kohët moderne. Si ka reaguar publiku, veçanërisht të rinjtë ndaj kësaj iniciative? Të rinjtë shumë ka pas interes. Ne këtë mënyrë dhe këtë shpalim të zanatit ose si të them tregim të zanatit nga ana e profesionistëve tanë, ja kemi sjellë në mënyrë që ata të kuptojnë sa më mirë dhe mos të jenë pasiv në jetët e tyre. Dhe sidomos të rinjtë kanë pas shumë interes në shumë profesionit që ne i profesojmë, sepse oda e zejtarisë nuk është vetëm profesimi zanatove të vjetër në vdekje, po ne kemi një gamë të gjerë zanatove ose profesionove dhe përfshijemi nga ndërtimtaria deri tek turizmi. Zanatët e vjetër tashmë janë trashëgimi kulturore që duhet t'i ruajmë si sytë e ballit, sepse plisi edhe qiftelia e shumë tjera gjëna që prodhohen në mënyrë artizanale duhen me qenë trashëgimi e jona, por si do qoftë edhe kemi profesione si elektricist, automekanik, saldus, kemi profesione pllakashtrues e shumë profesione game gjërë që ne profesojmë dhe të rinjtë kanë pas shumë interes dhe besoj se në të ardhmen edhe me përkrahjen e shtetit edhe qeverisë, besoj se në të ardhmen do të mundohemi me atë sa kemi mundësi dhe kapacitete të stimulojmë që këto profesione edhe pse janë deficitare në vendin tonë të mund të vazhdojnë të qëllimi është vetëpunësimi dhe qëllimi është ruajtja e të rinjve këtu në vendin tonë. Dhe gjithmonë me qëllim të ri, të mirë. Një qëllim tjetër i mirë është sepse së fundmi keni nënshkruar një marrëveshje me Ambasadën e Slovenisë për një projekt, ju e thatë edhe më herët, që mbështet fuqizimin ekonomik të grave dhe grupeve që ata kanë nevojë, sigurisht. Mund të na thoni pak më shumë për këtë iniciativë të gjelbër? Iniciativa është nga iniciativa e mëparshme se me këtë iniciativë është vetëm se i dyti projekt në shumë projekte që kemi pasur nga Ambasada e Slovenisë. I pari projekt kishte të bëj me bukpjekësit ose pastiqerit, ku e pam që ka shumë interes nga gratë që janë të papunësume dhe që janë të marginalizuara. Dhe sigurisht ne vazhdu me projektin, edhe sepse ishte i suksesshëm. Ambasada e Slovenisë na pororoi për atë organizim dhe përfundimin e projektit me sukses. Ne më njëherë aplikum për
projekt të ri, ku pam të arsyeshme, sepse në trend është palukreia, është kozmetika, e pam të nevojshme që të aplikojmë për këtë lloj projekti, dhe sigurisht që hasëm në mbështetje dhe fatmirësisht dikun janë të përfshira mbi 100 gra nga gjitha nacionalitetet dhe nga gjitha grupet. Besoj se do të kenë 6 muaj kurs, ku në këto pika të kursit do të aftësohem për kozmetikë dhe për prodhimin e kozmetikës, ekokozmetikës, sepse aty ishte interesi shumë edhe më i madh i Bashkimit Evropian se si ta mbrojmë edhe mjedisin, por edhe shëndetin tonë. Dhe në këtë mënyrë ne e fituam projektin dhe interesi është shumë i madh. Momentalisht është duke zhvilluar projekti në 5 qytetet të vendit tonë, në Kumanov, në Shën Nikol, në Gostivar, në Ohër, edhe në qytetin e Shkupit, dhe kështu që vetëm janë grupet e formuara nga mbi 25 gra, nëna që janë vetë ushqyese, nëna të keq trajtuara, vajza të reja që kanë dëshirë të kenë këtë profesion, dhe besoj se në fund do të marrin certifikatën valide të verifikuar në Ministrinë e Arsimit dhe do të munden të aplikojnë edhe do të jenë të pavarura ekonomikisht në jetën e tyre, që e kanë pas shumë të vështirë. Për atë arsye, thash, kjo është edhe mision, edhe ndihmë, edhe sigurisht edhe mundësi për biznes të atyre grave që s'kan patur më parë mundësi. Shumë mirë që po ju jep një mundësi edhe grave të cilat sigurisht që kanë nevojë, mirë po në muajin prill ju keni realizuar një aktivitet tjetër, një takim të rëndësishëm në Prizren me Ministren e Industrisë së Kosovës. Cili ishte qëllimi i këtij takimi dhe çfarë dëshironi të thithni nga ky takim? Para se të përgjigjem në këtë pyetje, aktivitetet e tona dhe unë si kryetar kemi qenë që nga Republika e Slovenisë, Republika e Kroacisë, Republika e Malit të Zi, Bosnia dhe Hercegovina, kemi qenë edhe në Turqi, edhe në gjitha vendet e Ballkanit, po edhe në Gjermani, ku e kemi si partner Odën e Gjermanisë e Koblencit, Odën e Zejtarëve, dhe në këto vizita të shohim këmbimin e ideve dhe promovimin e zejtarisë, ne kemi pas bashkëpunim edhe me Republikën e Kosovës, me institucionet e tyre dhe me ministreshën që është shumë e përkushtuar për zhvillimin ekonomik në Kosovë, zonjën Rozeta Hajdari, ku në qytetin e Prizrenit, qytetin e zejtaresk, historik në Prizren, jo vetëm takimi i radhës, sepse kishim shumë takime në sektorin për sipërmarrësi dhe konkurrencë në Republikën e Kosovës, ata patën nevojë për këshilla dhe për monitorim ose mentorim të prurje në një ligjit në Republikën e Kosovës, si që kemi ne ligjin e zejtarisë, dhe me shumë dëshirë, me shumë vullnet, ishim në shumë takime, ai takimi ishte i organizuar nga ana e Ministrisë Ekonomisë së Republikës së Kosovës, dhe ne i shpalosëm benefitet e ligjit dhe benefitet e odës për zejtarisë, sepse ata janë në proces të formimit të odës të zejtarisë, dhe sigurisht se ne do t'i ndihmojmë, do t'jemi edhe ashtu jemi vëllezër, do t'jemi vëllezër, do t'i ndihmojmë për zhvillimin e kapaciteteve të tyre për të formuar odë dhe ligj të zejtarisë me Republikën e Kosovës. Po, edhe kemi pas një ide, mendim të bëjmë një panajër së bashku, ose në Shkup, ose në Prizren, që të mund zejtarët e tonë të bashkëpunojnë edhe më thellësisht, edhe të shkëmbejmë ide, përvoja, pune, inovacione, me qëllim të mirë që sa më tepër të japim vëmendje zejtarisë dhe të mbështetim që mos
të devijojnë ose mos të dëshpërohen, sepse koha është e tillë, tregu është shumë i vogël dhe ekonomia gri në anën tjetër pe kryen punën e vet. Ne në gjitha anët jemi aktiv dhe besoj se do të mundohemi të dalim fatjebardhë me këtë mision që kemi marrë. Me gjithat mund dhe gjithat dashuri që po flet për zejtarin dhe për gjithë këto aktivitetet e cilët në krye me ju po realizohen, shpresojmë dhe besojmë që gjithmonë do të ketë mundësi për të bashkëpunuar edhe me Kosovën, mirë po edhe me shtetet tjera për gjithë ata të cilët e paraqesin këtë interes. A mendoni, duke parë këto gjithë iniciativa nga qendrat e trajnimit të bashkëpunimit ndërkombëtar, cila është ajo që ka pasur ndikim më të madh personalisht? Ndikim më të madh personalisht, ne në vitin 2023 edhe e formum asociacionin e odave të zejtarëve në Shkup. Ishte oda e zejtarisë e Republikës Maqedonisë iniciatore për të formuar, edhe kishim një formum shumë të madh dhe me interes shumë të madh edhe nga qeverit përkatëse, po edhe nga opinioni edhe nga vetë zejtarët. Ne në atë forum të Ballkanit Perindimor ishin gjitha këto shtete që i përmenda, por veçanërisht ne nënshkruam memorandum bashkëpunimi me odën e Kroacisë, ku është një ndër odët më të zhvilluara dhe thith fonde nga Bashkimi Evropian dikun 65 milion vjetore, me qëllim të mirë të stimulojnë të rritë, të certifikojnë, të trajnojnë, sepse gjitha shtetet që i përmenda kanë egzot të rive në për vendet tjera. Edhe qëllimi është pikërisht i përbashkët. Të ndihmojmë të rritë, të stimulojmë, të kvalifikohen në mënyrë profesionale që më pas të kemë bizneset e tyre që ta zhvillojnë vendin tonë. Dhe për këtë arsye, ai ishte një piknisje, ai forum ishte një piknisje për neve që të mundohemi shumë dhe të japim kontributin tonë, sepse gjithë shka nuk është finansat, gjithë shka nuk është misioni, është shumë më i vlefshëm dhe ne të rritë duhet t'i tregojmë sepse edhe një mekanik, edhe një autoelektricist, po edhe një frizer palokeri ka të njëjtat vlera si një mjek, si një profesion tjetër. Pa tjetër se shoqëria ka qenë e ndarë deri më tani dhe vetë zejtaria ose fuqia punëtore kam po diskriminim nga ana vetë shoqërisë dhe vetë klasës më të lartë dhe ne do të mundohemi si në vendet tjera që punëtorët kanë shumë më drejta se politikanët apo profesionet tjera, t'i stimulojnë, t'i japim vendin e merituar dhe t'i ruajmë si sytë e ballit, sepse pa duar, pa punëtor, nuk mundemi edhe ne të zhvillohemi edhe të ngopimi ose të kemi mirësi ose për vetë ne ose për shoqërinë. Andaj, zejtaria është e nevojshme, është gjithë shka për rreth nesh, edhe mendoj se duhet të japim vendin e merituar në shoqërinë tonë, posaçërisht që ndikon në zhvillimin ekonomik lokal, edhe nacional, por edhe ndërkombëtar. Zotëri Agron, vërtet një bisedë shumë e fryqme për gjithë ata të rinj që ndoshta edhe po na ndjekin, mirë po nëse nuk na ndjekin për momentin do ta shohin reprizën. Cila do kishte qenë këshilla juaj, sepse e tham që duhet një forcë e re, duhen zejtar të ri, duhen ata të cilët do ta përfaqësojnë vendin tonë me dinjitet edhe më mirë po shumica e të rinjve janë më shumë të angazhuar rreth teknologjisë dhe nuk e kanë ndoshta besimin në zejtarinë dhe cili do kishte qenë mesazhi juaj që viti 2025 është një vit shumë i mrekullueshëm që të rinjt ta zgjedhin edhe zejtarinë. Zejtaria është mundësia për me marrë fatin tënë në duar tua.
këshilla ime deri tek trit është ta marrim fatin në duart e veta dhe të kenë një profesion, një zanat, sepse zanati kur nuk ka me vdekur. Zanati është burim i sigurt i financave dhe zanati është perspektiv edhe në të ardhmen. Andaj, me masën për vetëpunësim dhe me një profesion të mërfillt, ai ri që ka nevojë dhe ka vullnet dhe ka entuziazëm për të formuar një ndërmarrje në vendin tonë, do të ketë fatin e vetë në duart e veta dhe nuk do të ketë nevojë të lus apo të shkojë nëpër institucione, të pret me muaj të tëra për të punësuar, sepse në anën tjetër ka fatin e vetë në dorën e vetë, i ka duart e veta të arta dhe me vetë mundin e vetë mundet me kriju edhe ai vendet të reja të punës. Andaj zanati është i artë dhe zanati është sigurisht se perspektiva e çdo të riut në vendin tonë. Kështu që shumë mirë që ju po krijoni mundësi edhe fizike, edhe institucionale, mirë po edhe financiare për gjithë ata të rinj të cilët duan që ta kenë edhe një zanat, edhe një perspektiv plus për jetën e tyre. Zotëria Agron, unë të falemderoj shumë që gjete kohën dhe mundësin të jeshe pjesë e emisionit tonë këtë mëngjes dhe shpresoj që të kemi rastin të takohemi edhe herave tjera në emision dhe për të biseduar për gjëra tjera inovative dhe gjithçka që ju do të ofroni për gjithë ata të cilët duan që t'ju ndjekim punën tuaj. Faleminderit për ftesën, gjithmonë do të jemi gatshëm për t'i stimuluar dhe për t'i shfaqur gjitha mundësitë që i jep edhe ligji, edhe Ministritë përkatëse, por edhe Bashkimi Evropian. Këtu do të jem dhe do të mundohemi me shumë seriozitet të stimulojmë të rinjt dhe të mundohemi sa më shumë të stopojmë emigrimin e të rinjve nga vendi jonë. Ju faleminderit shumë për këtë iniciativë. Faleminderit edhe nga ju. E pra miq dhe shikues të nderuar, këtu ishin minutat e fundit të bisedës tonë dhe të emisionit këtij mëngjesi, kështu që ne ritakohemi sërish nesër me gjëra tjera interesante dhe me mysafir tjerë mjaft interesant për ju. Unë ju falemderoj shumë për vëmendjen tuaj, ne do të ritakohemi sërish nesër, po në të njëjtën orë dhe po në të njëjtin termin. Deri atëherë, kalofshi bukur në programet tona. Tung tung.